Godina ku para 129 vitesh nisi organizimi mësimit në gjuhën shqipe në qytetin e Korçës, tashmë është shndruar në muze. Mësojtorja e parë veproi në kushte të rënduara në pushtimin osman. Lëndët që jepeshin ishin shkrim, këndim, gjuhë shqipe, gramatik, histori, gjeografi dhe aritmetik. Mësojtorja e Korçës drejtohej nga dhjetare të rilindjes son kombëtare Pandeli Sotiri, Petronini Luarasi, Thoma Avrami e të tjerë. Kemi një bilanc shumë pozitiv në këtë 7 mars sepse kemi objekte të dhuruara rishtazit të figurave kryesore të mësojtorës të parë shqipe, kemi një bibliotekë e cila ditë pas dite po pasurohet akoma dhe më shumë me dhëllime dhe me materiale që i takojnë shkollave të para shqipe apo lëvizjeve patriotike në Shqipërinë e para një shekulli, diçka më shumë apo diçka më vonë se kjo periudhë. Shkolla e Korçës luajti një rol të jashtëzakonshëm në planin e vetësimit kombëtar. Organizimi mësimit shqip në kushtet e një pushtimi gati 500 vjeçar synonte të tregonte dhe të vërtetonte se tradita e arsimit shqip është më rënë të thella në histori madje për te mesjetës. Dokumentat arkivor vërtetojnë se fillet e arsimit shqip marrin udhë në vitin 1584 në stubull të malësisë Karadakut në Kosovë. Një shkollë tjetër mjaft e hershme është ajo e Janjeve se vitit 1671, ndërsa në krainën e Kurbinit në Mirdit, Shkodër, Dibër, Math dhe Imar, mësimi shqip është organizuar që në vitin 1625. Duke pasur parasysh traditën e hershme të arsimit shqip, rihapja e shkollës shqipe në qytetin e Korçës në fund të shekullit 19 u shndrua në një lëvizje të gjerë patriotike, para rëndëse e unifikimit të alfabetit të shqipes në manastir dhe të hapjes për një periudhë relativisht të shkurtur të mëse 20 shkollave, që nga Janina, Gjirokastra, Tirana, Shkodra, Shkupi e deri në Prizren.